Profesor Leka një fitore thellë sot me Gramshit. Po, pa diskutim, diferencat midis dy ekipeve janë të mëdha, por në fund të fundit ne na shërben për ecurinë e ekipit ton, për atë me shkudet aty në objektive që ka ekipi jon, drejt titullit kampion. Dhe në fund të fundit na bëjmë punën tonë, por megjitha ne na shërbej sepse luajnë sot dy lojtarë që janë nga dëmtimet, siç është Arbion e Beraktari që ka gati 3 vjet pa lut, edhe Arbenita Curre që ka disa kohë, vinë mas dëmtimeve dhe sot bënë paraqitje të mira dhe ne na kënaqen me performancën e tyre. Vllaznia vetëm tashmë në renditje pas ndalesës së Tiranës sot. Mesoj që do të vazhdojnë të jetë në tillë deri në fund në krye. Po, normalisht, ne do bëjmë atë punën tonë, do ecim përpara, më thash drejt aty në objektivet tona. Vllaznia ka qenë shumë 10 vite përpara e para dhe do vazhdojmë na tritem. Pavarësisht atë saj disfate që i psume disfate. Nuk ishte disfate jona, por aty në probleme që ndodhen në Tiranë dhe na hoqën drejt pishin. Por ne do të vazhdojmë të rrim kërën e renditjes që të shkojmë final four në vendin e parë. Profesor, janë përshtatur afrimet e ardhurat së fundi apo duan ende kohë? Jo, janë përshtat dhe janë përshtat shumë bile, po në të them për fortesin që është përshtat shumë më tepër, sepse nga që është edhe kontingenti kombëtare shqiptare dhe një vajzë, një flojën e tyne dhe është përshtat. Kurse vajza nga Japonia, Risa, edhe është shumë mirë ashtu përshtat me ekipin, por ne do të vazhdojmë, punojmë vazhdimisht me këta vajza, sepse kemi ndeshje për para, pa mërësit të në ndeshjeve të dopta që janë për momentin, por presim ndeshje më të forta dhe pregatitim për atë ndeshje. Profesor, ndeshjet përfilojnë në stadion, një plus më tepër për skuadrën. Po pa diskutim, kjo është ajo që na kërkojmë presidenca, klubi, në ka batë mujton që të losim në stadion, në këtë fushë të male, sepse këtu vajzat tonë janë pregatitur, në shprehen më mirë në lojën e tyre dhe na kena kërku këtë dhe na vllan na bë shumë, kështu që na i falenderojmë për atë mundësi që na kanë dhënë. Javën e ardhshme, Vllaznia? Javën e ardhshme na kena në Lushnjë, po normalisht aty shkojmë për fitore, sepse dihen ato diferencat me këto ekipe, që shkojmë ty të ndeshje të dobta që kena, të formohet grupi, të punojnë mirë, që të shkojmë drejt aty në ndeshje që janë më të forta, që janë me kundërshtar direkt, që shkojmë në atë mënyrën e duhur që shkojmë drejt aty në objektivet tona. Kur do të jetë përballja me Tiranën? Atëherë përballja me Tiranën është në javën e 7, e kena në Shkodër, ka kohë deri atëherë, por do të punojmë vazhdimisht të marrim në gjitha ndeshjet në radhë. Sukses. Faleminderit.